Në gjirin e Vlorës është rikthyer normaliteti përsa i përket mjeteve lundruese. Skafet familjare apo turistike janë duke dalë çdo ditë në det. E dedikuar në portin e Vlorës për nisjen e mjeteve të vogla lëndruese turistike, të cilat çdo ditë kryejnë itinerarin drejt ishullit të Sezanit apo gadishullit të Karaburonit. Tashmë, këto nisje bëhen nën kontrollin e rreth të policisë së shtetit dhe policisë kufitare për sa i përket dokumentacionit të nevojshëm të mjeteve, ndërkohë që nga drejtuesit e mjeteve këto kontrole cilësohen të mira dhe sipas tyre duhet ishin kryer edhe më herët për të shmangur kështu dhe abuzime. Kontrollet të shtuara të policisë kufitare janë përshëndetur nga anë e skafistëve, kryesisht ata që këto mjete i përdorin për shëtitje turistike. Monitorimi i policisë përveç zbatimit të rregullave të lundrimit penalizon edhe konkurrencën e palishme apo ata që abuzonin me numrin e turistëve në mjet. Keni pasur më probleme pasaj për këtë? Jo, absolutisht jo. Përkundrazi, po na ndihmon shumë shteti. Ka pasur kontrole, ka si Po kontrolat vazhdojnë gjithsesi. Kontrolat vazhdojnë. Është normale, nuk është se egzageruar për kontrolat. Shoh që ka efektiv të policisë këtu në momentin që ju nisemi. Çfarë kontrolli? Ku konsiston kontrolli? Thjesht dekumnacioni plus numri i pasagjerëve për ata që kanë licencë. Enea, ju keni një gomone, një skaf? Po, një gomone. E cila është me dokumentacion të rregullt, përsa i përket kontroleve, kemi pasur kontrole çdo ditë për kapacitetin e personave, edhe nuk është se kemi patur probleme të tjera. Kontroll dokumentacioni dhe thjesht vetëm kontrole për kapacitetin e njerëzve dhe kaq. Nuk ju kanë penalizuar, keni, domethënë, si po punoni, jeni rehat tani pas... Po, më rehat, domethënë nuk duhet të ishte kështu të ndodhte diçka, domethënë dhe të kishte kontrole, po që është më mirë të ketë edhe kontrole për disa persona që ndoshta nuk janë të aftë ose që e kanë marrë patentën ndryshe.